Godina të dëmtuara, inertet që kanë zënë vend, gropa të hapura dhe rrugë të shkatruara, është panorama që të shoqëron në pjesën më të madhe të qytetit të Laçit, një ndër zonat më të prekura nga tërmeti 26 nëntorit të vitit 2019. Kjo situatë, e cila vjen prej muajsh, ka sjell kaos dhe vështirësi në lëvizjen e këmbësorëve dhe automjeteve, duke e bërë të pajetueshëm këtë qytet. Banorët e Laçit thonë se procesi i rindërtimit ka ngelur në vend numero. Sipas tyre, me ritëm të shpejt po punohet vetëm në apartamentet që po ndërtohen nga qeveria turke, ndërsa shqetësim për ta mbetet dhe mungesa e spitalit. Ma tanë kemi një shtet turk i cili po ndërton pallatet, vjen çdo ditë deri Rama këtuna dhe na tregon se si i ndërtojnë turqit pallatet, ndërsa qeveria shqiptare e ka lanë vendin në gropa. Shikoni se si është, plot një pellg me ujë, disa gropa të hapura, ndërkohë janë disa ekskavatorë që mund të kenë me javë të tëra, të cilat nuk janë ndezur ndonjëherë. Imagjinoni, ky ekskavator i këtu do të bëje ndërtimet e banesave të qytetarëve të Korbinit. Çdo ditë kryetaria e bashkisë na del dhe na thirr banorët, cilët ju thotë, shtëpia do t'i bëjmë sot, shtëpia do t'i bëjmë nesër, tek ju ne do të bëjmë shtëpiat për një javë, për dy javë. Kjo është gjendja reale, njerëzit janë pa shtëpi, njerëzit janë pa banesa dhe ky është procesi i rindërtimit të Edi Ramës. Sa të vje përfushohet, bje 20 makina, 30 makina që ati grumullo, e në për 5 minuta që e në hikin kret, e muron, e kena në mollë me shku, ke shpia me ula, me unru, sa që ke shpia do të la, me të nërojmë prapë, se më pluhne. Firma turke ka punu shkëllqyshem, firma jonë shumë pak, pak, duhet punin ma shumë. Ne shkemi spital për të vizitu si në moshe tret, tashti për tashti, vend që me bo spitalin e në bazyre, ati ku bëne unë, nash unë në mkohën e dushës rrugë matë mërë që këm pas një herë, shka punua si herë, në për mu është gjera. Shqivërinë e qatë e manëgju turku këta, ja bëmë zëti halalë, hua manëgju vete i lumë të kërahu, në shkina manëgju. Për zote po ke punu mosh me thënë drejtën. Dhe ti ke punu ma shumë? Mosh të dishë punu, po të shqipa që i bëbë mërë është, i loqë a punë shumë. Disa hapun shumë lash, jam prishtë në rrugën e vonë. Tërmeti i vitit 2019 la të pastrehat qindra familje në bashkinë e Kurbinit, ndërsa përfundimi i banesave të reja duket ende shumë larg.